Përshëndetje, unë jam Klaudio Onuzi, drejtor kreativ dhe themelues i BLOX arkitektur. Studio jonë është themeluar në vitin 2016, gjatë këtyre viteve. Kemi projektuar disa projekte për kompaninë Kontakt. Ndërto mund përmendim objektin Helix në kompleksin magnet, Siri 1, Marga 1 dhe Siri 2. Sot kam kënaqësinë t'ju prezantoj me projektin tonë më të ri, vazhdimin e kompleksit Mangalem 21. Ky masterplan është vendosur në zonën lindore të qytetit të Tiranës, në kodrat Ali Demit. Konceptualisht dhe estetikisht, ky masterplan është konceptuar me objekte lineare, të cilat i përshtaten morfologjisë të tokës. Masterplani formohet nga 6 objekte, rreth 700 apartamente, të cilët janë projektuar nga studio jonë si njësi modulare, të cila përsëriten në çdo objekt. Këto njësi modulare janë projektuar në mënyrë specifike për këtë projekt. Ato janë apartamente 1+1, 53 metra katror, apartamente 1+1, 60 metra katror, dhe apartamente 2+1, 83 metra katror. Nga forma objekteve që krijohet, është edhe moduli 4, moduli lirë i cili varion në varësi të pozicionit. Nga garsonjer në 2+1 është në 35 metra katror. Elementet bërësorë në projektim kanë qenë hapësirat e kreative, shkëputja objekteve nga rrugët dhe krijimi ndërmjet tyre i hapësirave të këmbësorëve. Gjatë projektimit kemi kushtuar vëmendje të veçantë potencialit të vendolljes, pamjeve dhe gjelbërimit. E kemi arritur këtë gjë duke bërë të padukshme infrastrukturën e cila zhvillohet nën tokë. Parkimi nën tokësor ka dy hyrje kryesore, të cilat me anë të galerive lidhin objektet ndërmjet tyre. Vetëm 30% e pronës është e zënë në ndërtim. Element tjetër që ka ndikuar është biznivelli, i cili nga pika më e ulët në pikën më të lartë është 19 metra dhe prandaj ne kemi vendosur që të luajmë me mbivendosjen e objekteve, ku çdo ndërtesë shfaqet mbi ndërtesën paraardhëse në mënyrë që të ketë pamje të qartë, gjellëzim dhe erim të mirë. Kjo mbivendosje na ndihmon që të lidhemi sa më mirë me terrenin ekzistues dhe të kemi sa më pak ndërhyrje në të. Ngjyrat janë një tjetër veçori e këtij projekti, ku çdo objekt ka ngjyrën e tij specifike. Këto ngjyra janë inspiruar nga kompleksi Mangalem 21, por trajtohen ndryshe, ku katet e para janë me ngjyrë të plot, të cilat kontrastojnë me gjelbrimin, dhe pastaj objektet zhvillohen të bardhë në disa detaje me ngjyrë që t'i japin një karakter çdo objekti. Ndërtimi i masterplani ka filluar tashmë. Jemi në pllakën e themelit të objektit 5. Dhe ky ishte projekti më i ri nga studion që kisha kënaqësinë t'ju prezantoja sot dhe do shihemi bashkë në projekte të tjera.